Periudha e izolimit si pasoj e situatës e kryuar, mbyllja institucioneve arsimore para dhe shkollore dhe ndalimit u gjitha lojeve të aktiviteteve ka ndryshuar procesin e edukimit të fëmijët. Ky harkor është shoqëruar edhe me mungesën e aktivitetit fizik. Për Atrenet, instruktori njohur Dursak Ani Detja thotë se në këto kushte zgjidhja ideale është aktivizimi i fëmijëve në lëra masive. Përpos ndalimit të procesit mësimor, kemi të bëjmë dhe ndalimin e gjitha aktiviteteve për fëmijët. Normalisht për periudhën që janë ata, periudhën e rritjes, zhvillimit të fëmijëve të tyre është diçka jo pozitive në favor tyre dhe ndikon direkt ke zhvillimi, do të thoja, jo i plot i kondicionit qoftë fizik, qoftë domethën atij mësimor, sepse normalisht shkëputja periudha bën të veten. Në këto kushte, duke pas parasysh që shkolla ka muaj që është ndërprerë dhe duke pas parasysh edhe faktin që si do të vijojë viti i ri akademik shkollor, do të vijojë apo jo i plot gjysviti apo mësimi online prap, përsëri, sigurisht kjo ka atë disa vojën e vet përse përket aktivitetit të fëmijëve. Në rast konkret, për aktivitetin fizik që ne mbulojmë, është diçka shumë problematike. Do të thoja në këtë periudhë që ne jemi sot, një zgjidhje ideale, perfekte, do të jetë edhe puna don aktivizimin e fëmijëve në lojra masive. Sepse normalisht nuk zhvillohet një fëmijë, do të kemi parasysh, nuk rritet, nuk formohet, nëse i kalon kohën me gjyshin dhe gjyshin ke shtëpia. Absolutisht është diçka pozitive, sepse normalisht të rriturit mësojnë diçka më shumë, por kushtet, mangësit e bashkëmoshatarëve, apo lojrat, apo vrapimet, apo ushtrimet, nuk mund të zhvillohet dot gjyshi apo gjyshja. Kjo është diçka e gabuar që mbahet fëmija në shtëpi. Specialisti i fushës se cilëson të gabuar mbajtjen e fëmijëve në shtëpi, pasi shton mundësinë për përdorimin e internetit. Megjithëse teknologjia siguron shumë përfitime pozitive për të mësuar, ajo gjithashtu mund të ketë efekte negative në zhvillimin e fëmijëve dhe cilësinë e jetës së tyre. Aktualisht, ajo ka një ndikim të thellë në mënyrën se si ata mendojnë dhe ndjehen. Në ditët e sotme, fëmijët vijnë në kontakt me internetin në një moshë shumë të vogël. Akademia Amerikane e Pediatrisë ka botuar udhëzime sipas të cilëve rekomandohet që fëmijët nga mosha 2 deri në 5 vjeç duhet të shpenzojnë në internet deri në 1 orë në ditë. Në këtë situatë, kurset verore që zhvillohen gjatë stinës së verës marrin vlerë më shumë se çdo herë tjetër. Të zhvilluara në ambiente të hapura, duke zbatuar protokollin e sigurisë, ato shërbejnë për formimin, socializimin, por edhe forcimin e imunitetit të fëmijëve. Këta faktor kanë ndikuar në rritjen e interesit, duke siguruar pjesëmarrje masive në këto kurse. Janë më shumë se asnjëherë tjetër të rekomandueshme, sipas një protokolli caktuar të cilën ne mundohemi të zbatojmë në kushtet ku jemi. Normalisht, distanca, kushëzim numër një janë hapësirat publike, do të thonë hapësirat sportive, hapësirat të mëdha, jo në ambientet të mbyllura, në ambientet të jashtme. Fëmijët adoptohen shumë mirë me bashkëfshatarët me njëri tjetrin, socializohen, formohen, zhvillohen, forcohen, arrim pra të kemi një fëmijë do të thonë të plotësuar në raport me moshën, me këtë pjesë të cilën ata kanë kaluar, pjesën e karantinës do të thonë. Kjo është diçka shumë pozitive, do të thonë socializohen me njëri tjetrin, arrin të fitojnë imunitet, ka shi faktorit jashtëm dhe ajo që është më kryesorja, duke pas parasysh që kushtet verore apo kambet verore i bashkojnë fëmijët nga të gjithë i gjithë qarku dursit apo nga të gjithë zonat e qytetit tonë, apo nga të gjithë shkollat, harmonia apo njohja apo distancimi i fëmijëve nga një i mirë, nga një jo shumë i mirë, vlen në formimin e tyre përse përket etapave të fazave të rritjes në zhvillim. Ka shumë interes pjesëmarrje. Jam dakord që pa internet në shekullin ku ne jetojmë nuk ka kuptim asgjë në jetë. Por përpos kësaj në fazat e rritjes si është fëmia, përse përket domethënë depistimit, periudhës depistimit, domethënë procesi spinoz qyrës kryqëzore, kemi të bëjmë me luhatje, domethënë me deformime, me nëpërmjet domethënë qëndrimit apo me anë të kësaj jete, domethënë që të çon interneti, domethënë varësia nga interneti të çon në këtë lloj problemi që mund kërkon një lloj kujdesi shumë të madh. Ndryshe nga lojrat, ndryshe nga aktivitetet, ndryshe nga socializimi në ambiente të ndryshme sportive, ku fëmia merr një zhvillim domethënë shumë të madh, njëkohësisht edhe pjesa e internetit domethënë është brenda në këtë aktivitet, kështu që normalisht kjo shkon në harmoninë sinkron me gjitha. Nuk mund të kemi dot të bëjmë me një fëmijë të mbyllur në shtëpi,
është absurde dhe është e paparnushme dhe prindi vet do të kam përshtypjen që është koshen për këtë pjesën që kjo është e dëmshme dhe ndikon negativisht ke formimi, zhvillimi i këtij fëmije. Do në ngul këmbë këtë theme të madhe që të gjithë duhet gjeni një mënyrë, një formë për të arkëtuar këtë fëmijë, sepse kjo kohë nuk ka fiks, nuk është fiks. Mund të zgjasë një muaj, mund të zgjasë një vit. Po çfarë do bëjmë? Do marrim këtë fëmijë një vit në shtëpi? Është absurde. Zhvillimi i shëndetshëm në fëmijëritë e adoleshencës përfshin katër faktorë: lëvizjen, prekjen, lidhjen njerëzore dhe ato me natyrën. Janë mbi 100 lloje lëvizëse që mund të zhvillohen në natyrë, tregon instruktori Dedja. Në aktivitete sportive që kanë të bëjnë me natyrën, kur themi natyrën, të gjithë llojet lëvizore që mund të zhvillohen në natyrë, këtu përfshihet edhe noti, sepse përkon me stinën, të gjithë llojet me dorë, me këmbë, mbi 100 lloje lëvizore që mund të zhvillojë një fëmijë në një kurs sportiv, duhet me patjetër të zhvilloj sepse ndikon ke formimi, zhvillimi koordinativ, fizik, biomekanik, psikomotorik, lëvizor, shprehje lëvizore të një fëmije që mbeten bazë e tij për gjithë jetën. Dhe ambientimi, socializimi në kushte të tilla, në ambiente të tilla, bën këtë fëmijë që të kuptojë të distancohet, domethënë çka është e mirë dhe çka është jo e mirë për të, dhe në sfidën e jetës domethënë vlen një kurs shumë i mirë, domethënë përsa i përket anës që ai tjetë i Zotit të menaxhojë sfidat që do të përballet në vjeshmërinë e tij. 4 në 5 fëmijë të moshës 11 deri në 17 vjeç nuk kryejnë ushtrime të mjaftueshme fizike. Nxjerr në pag një studim i kryer nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Mungesa e aktivitetit fizik dëmton jo vetëm shëndetin e fëmijëve, por edhe zhvillimin mendor dhe aftësitë sociale të tyre. Vera është stina më e përshtatshme për të rikthyer fëmijëve buzëqeshjen, duke luajtur dhe argëtuar në shoqërinë e njëri tjetrit.